edhe LDK-ja duket se haroi shumë çka në përkujtimin e ish presidentit Rugova. Absolutisht. Absolutisht. LDK-ja dhe lideri i saj është një kopjim i zbehtja Albin Kurtit. Ai vetëm pe zbaton atë çfarë Kurti po bën me historinë e Kosovës, ai po bën me historinë e LDK-s. Do të thotë të harroj, të përfitoj, do të thotë Kurti përfiton gjitha të mirat si udhëheqës dhe tash po thotë që ndërkombëtarët po çuditen kur po vinë në Kosovën me gjithë këtë zhvillim, ndërkohë që ka ndërtu kauzën politike dhe ka arte fitore, duke thënë vazhdimisht që 20 vjetë gjithë gjë është shkatruar. Dhe si, do më thonë, këto kontradita. Tash edhe kryetari LDK-s është duke mohuar kontributin e LDK-s dhe të veprimtarve të LDK-s bashkëpuntor të Rugovës, pra u majtë konferencën në cilin asnjë bashkëpuntor ishte Edi Rama. I asnjë bashkëpuntor kosovar, unë s'po flas për jashtë Kosovës, po asnjë bashkëpuntor i Rugovës nuk ishte në panelin folës, ndërkohë që shumë prej neshas që uftuam në ngjarje, ndonë se kem qenë njështë më tafërt, dhe kjo është një mashtrim i ri, do të thotë gjenerata re është duke tentuar që përmes harresës, po këtu ka qëllime dhe matëksia, se sa janë duket parë, ka një laj, si që thashu në kunderës, të harrohet për të bërë një realitet të ri, dhe ajë realitet i ri ka të bëj me atë që une e quaj deshqiptarizim të shqiptarëve të Kosovës. Sa i njef Edi Rama Ibrahim Rugovën, që nëse ishte i ftuar i nderit, mbajti dhe një ligjerat? Po, unë e kam thënë dhe vazhdoj të them që ne jemi shqiptarë dhe jemi një histori e njëjtë, por roli historik dhe rruga historike reale e shtetësisë Kosovës nuk është e lidhur me Shqipërinë. Do thotë, roli Ramës edhe sikur ti ishte pozitiv dhe sikur ti ishte negativ dhe roli Shqipërisë... Jo, nuk i kam tek roli pozitive, kam tek lidhja me LDK-n dhe me vetë zotin Rugova, se ka qenë LDK-ja që ka lëshuar parlamentin kur fliste Rama për të... Do dalë aty... Se i duhej abdijikut Rama në këtë ceremoni. Do dalë aty, por do të them se roli i Shqipërisë, do të thotë, nuk ka përcaktuar, sepse Shqipëria në atë periud ka pas halët të veta dhe nuk ka rritur të menagjoj vetën, dhe roli i shtetësisë Kosovës ka qenë i lidhëm kryek pët me shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe ajo është historia e ndërtimit të shtetit, dhe natyrisht se gjdo e mirë që ka ardhë për Shqipënisë ka qenë i mirë se ardhur, dhe roli Shqipërisë, thema shtu, pas arritjes pavarësisë ka ka mund të rritet edhe përshkak të komunikimit që kemi në një farë forme jetës përbashkë, tashë një pjesë e nesh banojmë edhe në Shqipëni, do të thotë me gjitha beneficionet që ka kriju Shqipënia për Shqiptarët e Kosovës dhe Shqiptarët jashtë Shqipënisë që mund t'jenë banorë, mund blenë prona e tjera, pa pëngjesa e tjera, do të thotë për rritet këj komunikim. Tashë, dje që historia dhe komunikimi i Rugovës me Shqipërinë dhe distanca që e ka krijuar për çështjet themelore